Krishniku ndoja në një koment për këtë ndryshim kaq të madh, në fakt që vjen me drejtuesit politik, pak të nëse flasim për periudhën Rama gati 11 vjeçare. Sa ndikon pozitivisht dhe negativisht ndrimi kaq i shpeshtë i drejtorëve të policisë, ministrave i përmendë vet pak më parë. Unë do doja tërhiqja vëmendjen e publikut që analiza që po bëhet në panel sot është shumë cilësore dhe për herë të parë tërheq vëmendjen për një aspekt të cilën shpesh herë media nuk e ka analizuar. Le të themi në analizën mediatike shpesh herë thuhet u shkarkua ky drejtor apo ai ministër se u kap në përgjim telefonik apo ishte i mik i këtij, mik i atij, u kap në një afer. Në fakt, në analizën e sotme, për herë të parë po shtjellohet një aspekt shumë i rëndësishëm. Deduksionin e cilës unë po e them me një fjali. Po? Information is power, që do të thot informacioni është pushtet. Dhe në filozofin e kryeministrave shqiptar, pushteti kryesor ndërtohet mbi informacionin. Dhe duke fillu nga Enver Hoxha, Ramiz Alia, Sali Berisha, e deri te Edi Rama, dy personat kyç të padukshëm, gjithmonë ka qenë shefi shërbimeve dhe shefi policisë. Pra qofta i ministri apo drejtori policisë. Dhe mjafton fakti që tek kryeministri mos ketë shkuar i pari informacioni, po informacionit ketë shkuar diku tjetër, mjafton ky fakt që të ndrysh të ndodhin rokada apo shkarkime emrime. Sepse ecet me filozofin që lajmi i parë kalon tek unë. Sepse është shumë i rëndësishëm pushteti, po ta vini re, mendoni ju se rasi ishte që ministri i brëndshëm e dëgjoj live shkarkimin Saladit, apo ky ministri që u emrua e dëgjoj në televizor që do bëhet minister? Ja. Sepse kjo është filozofia që e kanë ndërtuar në 30 vite këta, pa? Që pushtetin e tyre dhe autoritetin ta forcojnë nëpërmjet informacionit. Nuk ja japin këtë luks as kujt, as familjes nuk ja thonë se këtë do vendosë ja i të bëj minister të brëndshëm, apo këtë do shkarkoj, apo këtë do bëj drejtor policie. Edhe këta 15 në televizor do e dëgjojnë emrin. Po si ka mundësi, kështi që askush nuk ka kundërshtuar, thot, thjesht sa për të bërë i pari, që të kundërshtoj që thot, jo, nuk dua të bëhem minister. A mund ndodhi ndonjëherë kjo? Jo, më mendoj që dhe ndodh, ja. Mendoj që dhe ndodh, po shpesh herë nuk bëhen publike. Nuk është një luks i madh sot që të jesh minister në Shqipëri. Sepse i bie të jesh mes kulisave dhe të jesh të luash me zjarrin. Për shumë, unë dje kam kontaktuar me një mikun tim që i kishtë dalë emri për drejtor policie, Shkëlqim Hajdar. Dhe kur kam folur në bisedë telefonike, tha, arroje Krishnik, tha, që unë të hy kësaj aventure, sepse është shumë e rrezikshme të hysh në një karjerë për drejtor policie në rrethana të tillë të nivelit krimit apo kaosit që është rendi publik në Shqipëri. Kështu që ka njerëz të cilët tërhiqen, janë tërë, mos më ndosë e gjithë njerëzit të synojnë që ke një post ministri apo të jenë drejtor policie e tjere. Po, duhet i marrësh përsipër të gjitha dhe parasysh të gjitha. Mirë.